Trendi i përfshirjes së të miturve në kontakt me ligjin dhe numri i rasteve përsëritës është në rritje në Shqipëri. Ky është një nga përfundimet që ka arritur një studim 3 vjeçar i realizuar nga Meridia Consortio e mbështetur dhe nga Save the Children. Organizatat jo qeveritare kërkojnë nga qeveria financim fiskal për bizneset që mbështesin riintegrimin e fëmijëve që kanë shkelur ligjin. Numri i fëmijëve në konflikt me ligjin dhe atyre përsëritës që shkojnë më shumë se një herë në sistemet e vuajtjes së dënimit është duke u rritur. Ka nevojë për një paketë ligjore për sa i përket përgjegjësisë sociale të komunitetit të biznesit, ku kërkohet nga qeveria shqiptare një subvencionim në mënyrë fiskale, në formë fiskale ose në forma të tjera, të atyre komuniteteve të biznesit që bëhen pjesë dhe bën mbështetës në procesin e reintegrimit të fëmijëve në konflikt me ligjin. Situata e fëmijëve në konflikt me ligjin dhe shërbimet që ofrohen me ato, sidomos në zonat rurale, janë të pamjaftueshme. Ndër shkaqet kryesore që këta fëmijë rishkelin ligjin, mbetet situata sociale ekonomike dhe mospasja e mbështetjes nga familja. Shkaqet kryesore mund të përmendim situatën sociale ekonomike që këto fëmijë jetojnë, mos mbështetjen e familjeve dhe mungesa e programeve për sa i përket rehabilitimit për fëmijët që janë në risk për të bërë pjesë e fëmijëve në konflikt me ligjin dhe shërbimeve që ofrohen për parandalimin e tyre para se ato të bëhen pjesë e sistemit të referimit. Ky studim në fund të tij rekomandon që qeveria shqiptare të hartojë një paketë ligjore për mbështetje fiskale ndaj bizneseve që ndihmojnë në riintegrimin e këtyre fëmijëve. Një risit që ka sjellë ky studim dhe një rekomandim shumë i rëndësishëm është ai që kërkohet qeverisë shqiptare nëpërmjet komunitetit të biznesit, që një ndër aktorët e hartimit të këtij studimi është hartimi i paketës ligjore për sa i përket mbështetjes fiskale të komunitetit të biznesit që bën pjesë grupet vulnerabël dhe në veçanti fëmijët në konflikt me ligjin. Të gjitha këto gjetje u prezantuan në një konferencë të përbashkët me aktorët dhe faktorët e fushës, duke pasur si qëllim rritjen e ndërgjegjësimit mbi rëndësinë e riintegrimit të fëmijëve në kontakt me ligjin dhe përgjegjësinë sociale të komunitetit të biznesit.